Presidenti i Partisë së Lirisë, për bashkëpunëtorët e tij të ngushtë, duhet të jetë më i përmbajtur, sapo ai nisi akuzën ndaj Dumanit, një prej personave që shoqëron më së shumti këtë kohë, Petrit Sulej, e tërhoqi nga krau, duke i thënë shprehimisht: "Shefi e ja se jemi vonë. Kam si përmarjen, kam tryezën, kam tryezën. Këtë do dumdumani. Mos meremi, të mos meremi dumdumani këtë do. Këtë detyr i ka caktuar Edi Rama dumdumanit. Këtë detyr i ka caktuar. Ne do shkojmë atje te si përmarjen." Ky akt në pamje të parë duket si diçka normale. Pasi pak metra më tutje, në qendër të Tiranës, Partia e Lirisë po zhvillonte një aktivitet politik. Por nëse analizon karrierën e gjatë Ilir Metës, marrëdhëniet e tij me bashkëpunëtorët, të paktën publikisht, nuk kanë qenë asnjëherë aq të ngushta, sa dikush ta ketë tërhequr nga krau, për t'i dhënë mesazhin të mos flasë.